Non siete stato voi che parlate di libertà come si parla di una notte brava dentro i lupanari. Non siete stati voi nel vostro parlamento di dolari, pronti a tutto per ricevere un'udienza, non siete stato voi che comprate voti con la propaganda, ma non ne pagate mai la conseguenza. Candio non... svendo studio in team, per par computer team ve. Qui due quelle zuur, mi edhe reagimet e ndryshme që ka ndodhur në basë intervjistës në bi bashkimin Shqipri, kosovë si pas Saramës dhe Thacit, veçanërishtë reagimin nga Brukseli. Ajo që ranë syrë në gjithë intervjistën e Ramës, është pikërisht ajo që dhe kam shkrua në një artikull jo shumë komë parë për një gjuhë të trefisht të kryeministrit, pra një gjuhë nacionaliste për Shqiptarët, një gjuhë post-nacionaliste për Evropianët, dhe një gjuhë mund ta quaja nacionaliste kitsch ose folklorik, siç është përdorur termi nga disa që në një farë mënyrë e thekson nacionalizmin dhe del tek teza e një e një provokimi deri tek Evropa, siç u shfaqe edhe në intervistën që dha Rama së fundi. Domthon problemi i madh i kësaj interviste është pikërisht ekzistenca e të tre gjuhëve dhe ajo që ranë me njëherë në sy, ishte pikërisht gjua e tret, ajo të roqin më shumë vëmëndjen që u konsiderua pak si provokim. Pra ideja ku Europa kërcenohet, Europa akuzohet si përtace dhe e verbër, lidur me qështje e Balkanit përëndimor dhe veçanrisht të shqiptarve, dhe hidhet ideja se shqiptarët edhe mundet të bashkohen pa pyetur Europën, në qofë Europa në këtë përtaci dhe në këtë verbri nuk i menë konsiderat shqiptarët. Cila është e keqja këtu mund lindi pyetja? Ç problem ka këtu? Pyetja është ku duhet ta vëmë ne theksin tek problemet e Europës, tek përtacia dhe verbria e Europës, po përdor këto dy fjalë kryeministrit, apo duhet ta vëmë theksin tek problemet tona? Pra, kemi dhe ne shumë probleme me atë që mund të quhet integrimi europian. Mendimi im është se ne kemi dy probleme kryesore. Njëri problem ka të bëjë me atë që quhet arritja e standardeve europiane. Domethënë, ideja se sa e kemi demokratizuar vëndin, sa kemi krimin dhe trafiqet që nga zotrojnë, sa kemi një trek të lirë, pra i gjithë problemi i shtetit, i shtetit të mirë, si të thuash. Problemi dytë që mendoj se është përsëri i si rëndësishëm lidhër me integrimin e Europian, është se sa ne popurnojmë me politikat tona, me, me gjithë qka duhet bërë, për të ndërtuar vërtet një Europë në Balkan, do më thënë, kur flasin për Europë, fl post-nacionaliste, flasim për një Europë, ku kemi parasysh mardhënjën të Gjermanis, me Francës, mas luftës dytë botrore, që ishte një Europë, që të duash që kaloi u Dhe këtu, kur flitet për një Europë në Balkan, flitet pikërish për një Europë e cila duhet të ka përdzej pra u etnike, u që kemi ne me Serbët, me, me Grekët, apo jo, historike. Dhe Ky është problemi i dy dytë i madh që Kjo gjua nacionaliste, folklorike, e theksuar së fundi, është problematike për, për, për vëndin. Do më dhenë, në të dy aspektet, neve jemi mbrapa Europës. Dhe me ndojë që theksi që duhet vënd politikanë tanë, kur flasin si dhe mos për ne, është se qëfar duhet të bëjmë. Sepse... Tek e fundit jemi pjesë e projektit europian edhe ne. Edhe ne mund të ndihmojmë nëse projekti europian dështon, dështon edhe për shkakun ton. Gjuha e kryeministrit ishte një gjuhë që për shkak të dështimit të të dyre dy aspekteve, pra edhe të aspektit të ndërtimit të shtetit më të mirë, edhe për shkak të aspektit të ndërtimit të marrëdhënieve të fqinjësisë më të mirë me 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 serbët, me grekët, me malazezët, me maqedonasit, im shoni dhe së më të madhe, pra në vënd të një Shqipërie dhe një Kosove më të mirë, im shoni dhe së Shqipëri Shqipërie të madhe si kompesim për këto dështime. Kjo gjuhet tre fisht që përdorë kryeministri, mendoj se e, e vonon këtë projekt, pra në vënd që ne të flasim Shqiptarve, feçanrish politikanet, me një gjuhë, me një gjuhë të vërtet, përdorimi i tre gjuhëve që janë kontradiktore njëra me tjetërën, e pengon procesin, nuk jep një mesazh qart, të qartë, jep mesazhe të përkundërta dhe duke dhënë mesazhe të përkundërta e vonon pikërisht atë që flet dhe vet kryeministri eh, integrimin evropian. Non siete stato voi che parlate di libertà come si parla di una notte brava dentro i lupanari. Non siete stato voi nel vostro parlamento